Rikthimi në transmetim të drejtë për drejtë, miqtë dashur, u vonuam pak më shumë se ç'ishte parashikimi se nuk po vinte Gent Pietri në studio. Beqa ka është faji, më shfaji. Ke, po çaj gjithmonë faji edhe aun. Faji më aun. Tash dikush çu e ka dhe politika. Është politikë, më fal. Politikësh. Po, politik live. Herën e parë vodhi vulën nga zbardhi, ja vodhën shkretin. Po, e morën, drejke morën, edhe ai... E mbajte, ruajte, faleminderit, ka që ishte nevoja për të bashkë. Bolë të ashtë, hajtë, bërë brëmë në shumë, po... Mama, kaga, nese, nese, mi shtë dashur, do të flasim sot për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ku? Një koncept ky i pa njohën në tregun ton të mobiljeve të përdorura. Po, qëndrënke. Dhe ndaj pyetja ditë në sot më është, mi shtë dashur, kur do të kemi zgjedhje prej vërteti, ose si që do thoshte Niko Peleshi, pe vërteti? Pej vërteti. Pej vërteti. Kështu përse nga në rakitës ke kështu flasin. Ashtu. Mua më pëlqen leshnica. Po leshnica së për të ty bëhesh nga rakitës ka i. Pra, kjo shpjegon shumë gjëra. A një sa po kuptohet disa gjëra sa i takon. Po kështu pëtër e lëvi fundo, me që të rjo fejnë të tëra. E lëvi fundo ka një angazhim tjetër. E di e di qa ka. Shumë i randë. Shumë i karikuar. E shumë i karikuar e shaj. E kuptohet me gjusë, ma unë atë palaj. Me shpatë, është me shpatë. Opinionet dhe mesajë dhe telefonata tuaja mund të shprini në numërin tonë të telefonit 069 27 22 27. Po, groshën apo kafen? Kafen, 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 ndërkohë që presim telefonatat tuaja, miqtë të dashur, sigurisht do të flasim për zgjedhjet e lira dhe ndeshme, që i çuditshëm kjo rezultat i Rogozhinës. Pa tashi, dhe i sasur i burgu në mes. Mua më pëlqeu Ramo, tha, zumën në 14 maj, nëzorë mësimet, në 23 korik. Do bëm namën. Jo, jo, i shplau mi, i shplau mi. Kush do ju këtë radhë? Se ku ndojit bje bija? Një palë zjedhe, gjasht burgosur e ka e shumë. E ka dore në rëndë shumë. E ti dore mirë. Se ka na uju. Êshtë dhe me telefonat dhe lëmë i mëgjes. Halë. Mirë mëgjes. Kur shfoli? Mirë mëgjes. Edhe mirë mëgjes. Për shëndetje. Kavjo. Uo, urdrom. Shleo. Jam i qytetar i... Edhe njerë që a qytetari e? Lëshoj e frenën, ma se baj gjithë mund këshu. Ore, po, mora në qikë për këtë zgjerje që bëjnë këtu në këtë vënd. Po, u lizojnë televizorët, se po gjënë tre veta. E më bërë katalogë. Po, më thua. Edhe më përqyra shumë dhe fitoj aji Erion Velia. Aji ajdoti i Tiranët. Edhe ndodhë. Ishin... Edhe pas me ato do pali me shok. Edhe i fituan gjithë zgjedhje dhe bashkë. Dhe gjitha i dutër. E kam bërë të vëndë copë dhe i fituan, thot. Pa pik turpi fare. Që turpa, ku ka turp të një? Ja, kjo është. Shqipëria gjithojmë njëve. Dakor, zotri. Nuk e të gjojë fort mire, zotrin. Duhet të përshëndesim. Ose një e fara pra të pëmbur. Vërte? Që do, se... Edhe dhe bez disë... Regjia ka frikë se më zihesh me qytetarët, për ndaj nuk t'i kalojnë gjitha telefonatët. Êshtë në njëri që mund të gritë si nervat për shumë dhe nuk i di. Unë zja, zja. Ja. E mirë mëgjes, po fitoj përsëri me Molla në Rogozhin, si ka mundësi që këtë popull me gjithë bëmë atë rilindi zvëton për të ka rrjedhur Mileti. E ma, erë në dy të e më ka e. Nuk ka ndodhë në një gjithë, do më thënë, nga 14 maj, në 23 korrik, që ishte harku kohor mes dy zgjedhjeve, veçanërisht për Rogozhin në përshëmu. Që ka ndodhur? Bena Meta e kërkim ndërkombëtar, video Safetit, ku shëra në Burg, se të shëra në Burg, ku shëmbar më në të ashe. Nuk është e ka një rëndësit madhë. Jo, edhe Dako shkojnë Burg, më falë, dhe në gjushë. Koka. Jo, Koka, kështë regullu Kokën, që bërë mjekërën Burgë, flokën Burgë. Po të një kako. E vërtetës. Po të ke kohë njërë sa duasht. Flavio, sa tjetë Rama Gjallë harroj zgjedhje vetëm votime, do ketë. U bënë si Italia. Se? Do jash muaj qeverit të re. Drejtë sa të regullohen, ato e bënë. E bënë 11 vjetë reshtë ato. E bëjnë, për e bëjnë ta mama të. 11 vjetë reshtë, gjdo 6 muje, gjdo një vitë bapë e kogës. Dhe prëntim, po mba, se mbaj dhe ikë. Ne se bëjmë këto gjithë. Zgjede të lira do kemi kur qethen vichat. Kur qethen vichat, rë? Përgjësis në... Qa periudet vitit? Në 32 shkurt. Oke, me kuptova. Mësë si di këto shprejtë të rëzëllojë një. Ska në jetë, a...
duhet me shku te Rama për të mësu zanatin e hajdutit, ofrojnë kurse dhe diploma me certifikime ndërkombëtare. Po. Falas. Jo, po ja dole në Shqipëri, si ajo këngë, you can make it everywhere. Po ja dole këtu. Po, e bo gjithani. Mund t'ja dalësh edhe në Azerbajxhan. Si, ku dush, po? Ati e i grabit ata pasi. Mendoj se... Mendoj se vërtet, bitë e partijës punuan fort dhe më angazhuan që votimet bënë si që ka hija atit madhit. I ka hije. Bënë hije. Si bënë hije, kush bënë hije? Ai i bënë hije. A ti po i hanë brapa krave, ti thot. Nga hija e madhe, nuk duken. Nuk duken. Nga që ky pengon diellin shumë, nuk të lota. Po nga dhe darda, mal. Po janë këshu, edhe janë si miza maj, janë fruta, nuk hanë këshu. Të kripura. Beja më vjen, të kripura në ata që e kthejnë nga staren, nuk kanë që këtare, kanë mbërsira duhe në këta. Kanë një dëpë të pjanet së të në një qeflidja. Fino ka qenë, apa. Ja. Vazhdo në tjetë... Dashi, unë po. Vazhdo në tjetë dashi. Dashi është njësh, pa është dhe ropë zaldi. Flet nga eksperienca. Janë momente këto që s'ka një... Reminiscence. Tani nuk kemi duke bëjë emision, po flasim të tjesht për quna që njofëm. Ta rafi jonë. Dakor, të gjithë shokët mund të umbasim, por veç partia të rojë me në krye Edin. E po mirë tash. Êshtë që këshu tash. Mirë mëgjes quna, Flavin Agajas, e i Floriri Rogozhinës, vajtëm tha derim deri, ushtrim dorën tha, dorën e bashkëpunimi dhe ta pranuam, prandaj fituam. Po mirë, normalisht. Ja, shtriu mirë. Derën e deri, shtriu kablin e i po. Dorën e bashkëpunimi, dorën e bashkëpunimi. E kupton Flavet çfarë bëjnë këta, analfabet me në krye një ustad, si a i, nuk e lexoj dot fundin e vërtet mesazhit. Mirë mëgjes, përse përket zgjedhjeve në Rogozhin, një popull që zgjedh në krye të vendit njerëz të korruptuar, hajdut, maskarin dhe tradhtar, nuk është viktim. Por është bashkëpunëtorit të tyre, thoshte Giorgio Orwell. Oriana Falaci kishte një kalim shumë interesant, thoshte që bëjmë gabim, thoshte, kur e konsiderojmë popullin si të pafajshëm, sepse i heqim dinjitetin individit, se populli përbëhet nga individi që kanë dinjitet, kështu që janë njerëz që mund të gabojnë me qëllim, për shembull. Sa filozofike. Ë, ishte e thellë. E rëndë, më the. Por atë 39 për këto mohabete sigurisht ka lezet tash kot. Nëse është një emision tjetër që e ka me gjagjëza në mëngjes, kështu që mund mos u çuditë. Mund fillojmë edhe me fjalë kryqe. Po, po. Atëherë, një pyetje për publikun, mund bëjmë fjalë kryqe të gjithë bashkë live? Pse jo? Ë? Lozim edhe yç pastaj. Jo, mirë, faleminderit. Si jo, mirë, faleminderit. Çfarë tre bashkë? Jo, jo. Kur prokurori thras Ramën dhe kështu merr fund edhe prokurori thras Ramën, çan do delirëm. Vjenin vetë utopira. Vangeri, komunit, që është Vangeri? Vangeri është e grupi i famë shumë që... Vagneri, është Vagneri. Vagneri është dhe... Kompozitor. E, pra. Po këto mund të ndodhin në 32 shkurt sipas të moçmit që kanë ka zoti Pietri. I moçmi. Shimo. I lashti. Vazhdo me telefonat alo më mëngjes. Mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje ka Saranda. O Saranda, mëngjes. Saranda Penda. Labio. Udro. Në çfarë se do më ndërpresh telefonin? Ha. Bile që tani nuk dua të flas. Po shave. Jo nuk çaj unë. As mos shaj, as mos shaj. Mos shaj, po mos shaj. Ati që ke në kraha, jepi të falë shumë. Unë nuk e njo. Ashtu, bëgjotan. Ashtu dhe. Nuk keni punë me Edi Ramën ju. Më falë. Ja. U kam 30 vjetë edhe më përpara në demokraci që 74. Pas ke qenë në demokraci gjithë kohë. Jo, s'kam qenë deputet jo. Askur, nuk kam përfituar asnjë interes. Nga PD-ja ose nga jo. Po? Pa i nuk e ka asë në Rogozhin, asë Edi Rama, asë në një. Fajn e ka? Të gjosh me vëmëndje, vetëm je pa kohë se unë flasë rau, po ti të dua se grijem kje në 4 të mëngjeshe të ndjek ti. Êshtë rritransmetima, e përka problem. Êshtë ka problem. Mi mi, të ndjek unë, pa varshit kje, si unë që qaj. E vlerësoj vërtet, ashtë i pasha ka. Dhe gjo tani. Murdra. Në fajn nuk e ka asë ra Edi Rama, asë aji, asë aji. Bajnë e ka Lulëzim Basha, Sali Berisha. Një arsye, unë jam, të jam rritur, kënë në 90-ën, kam tesërën i pari. Dhe nuk më intereson ajo. Unë, ne kemi umur. Përse kemi umur?
Ma thuaj ti për? Përse kemi umur? Ja. Kemi umur vetëm për këtë arsye. Nuk më duhet as tabaku, as gështënja. Ata do humbin. Sa Oriola Pampuri që kishte firmos dy herë këtë letër ishte shumë. Kanë jo. Dhe jo. Që të dalin në Lëzim Basha, ai nuk i bëj lut brenda për brenda. Po që të dalin në Lëzim Basha me 3-4 humbje që ka pësuar në jetë dhe të dalin kryetar. Kryetar nesër edhe pas nesër dhe ti unë vetë të votoj për dënë se u jam i flak me gjithë familjen time. Mm-hmm. Jo se jam i flak për në një gjë, po sistemi në... Ne harrojeni ju 25 vjetë të vi më pushtetin në PD-ja. Harrojeni, këtë harrojeni. Unë nuk jam i persekutuar, kam vi ka familje Fukara, po 25 vjetë të bëj PD-ja që të vëhet demokracia në Shqipëri. E kuptoj. Dëgjove? E dëgjova. Tani do më dëgjosh akoma? Do dëgjoj akoma, a? Po, po, dëgjo, rri. Kemi shumë për fanë. Lere pak edhe pasaj mësuaj mua që e ke gabim ti. Po jo, sa kod duhet? 25 vjetë, sa për janveri do bëj ti atje. Përse? Oh. Edhe përse? Edhe? Tomë edhe përse do të bëj ki. Ma thuaj përse? Berisha duhet të hapi kraun. O Këlliqi, o ai doktori, o ai shehu, që më pëlqejnë mua, si tipa, do me thënë. Hmm. O Lapa, dhe ai Lapa i Sarandës, ai Adriatik Lapa, ai ishte i përkrier njerë. Unë nuk e njo, po e dëgjoj që e ndjek. Hmm. Hapi kranë dhe të pi garë. Berisha nuk e ngetë në një Berishën, se nuk ka për kusheti korupcion Berisha para këture. Hmm. Dëgjove? Ai të hapi kranë dhe të deri tre. Përse të hapi kranë, mos bëj garë dhe Berisha për shumë? Ha? Sa mos bëj gara të Berisha. Nuk ka nevoj të hapi kraun të vërë tre kandidat, kush të dali ka darë tre këlliqi, apo aji, apo aji. Dakor, dakor, ti e di. Ti e di, më ti e di. Më të gjo akoma. Akoma? Bo, bo, bo. A, shtu, lere pa kohën, e se nuk të marrë, për një javë, ku të marru? Për jo, si bje në shtatof të shumë. Hapi kraun, kurse këta ta pakin dhe këta kështenjat, edhe këta kazmen të bardhëri, është të shtuar të shtetë. Dëgjove? Dëgjova, dëgjova. E, këta kështë njërat, këta kanë humur, letë zërja i lusë. Shëgjërua në salëzën burë, jo pap. Ne nuk e votojmë atë, në Rogozhin ka humur vetëm nga jo, që nuk votojnë ata. E kuptoj. Ti, ka marrë punë. Dakor. Se, nuk dalim në votime në fare ne, nuk duham vetëm votime. Jo. Po mjo, me që jemi këto që s'dalim votime, po Bartë s'pa janë Shkodër që mori 3.000 vota më shumë se herën e parë. Kush? Bartë Spahia në Shkodër. Ure, mori Bartë Spahia, ure. Edhe një, ure. Ure, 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 ure. O, zotni, këtë të bësh me sigurimin e shtetit të... Ure, dakor. Ure, jemi rritur me bolshevizmi neve. Dëgjo më... Ne jemi rritur me bolshevizmi. O, më dëgjo qo. O, më. Dëgjo tani. Bartë Spahia... Ri ursuaj, që të shok të thuaj. Ri ursuaj. Ta vazhnja, dhe. Bara, di e di. Bartë Spahia. Ure, jemi rritur me bolshevizmin. Ure, dakor. Jemi rritur me bolshevizmin. Kur jemi rritur, e kemi futur... Shkëputja bolshevizmin se... Kemi futur kancerin në gjak. E qak. Dakor, falim dhe. Jemi kateterin. Shifemi në Saran. Me kismet. Do zotim. Po marrum në emisionet se do na le Lul Basha këtu duket. Po. Tash parashikimi është ta mbyllim me datë 28, po unë se çka më parandjen të keqe të Lulit. Sa si dihet. Që do bënoj thagëm, do duhet të kthej për maraton televizive. Po. Megjithatë, mirëmëngjes Flavë dhe doktorë, zgjedhje për vërtetë do ketë kur të ngrihet xhaxhi nga varri, nga vorri. Nga vorri. Nga vorri. Ku xhaxhi? Varri i Bamit, vorri Bomit apo varri Bariamit? Voribomit lele. Voribomit lele. Zgjedhjet janë të vërteta kur presidenti jet Rama dhe kryeministët bëhet brava. Shisha për këmbimi. Pa e bën një herë më duket, tani nga 2017. Provi ishte. Ishte një, po, mirë mjës Flavë, po që në vitin 2013 dhe sot nuk janë bazë zgjedhje, vetëm vjedhje. Si ka mundësi populli që nuk shef me sy se çfarë po bëhet në këtë qeveri Hajdute të fillojë Rama që është Skënderbeu. Dhe tu marrute patronazhistat, pra këtu do të çohemi në protesta. Kemi, mirëmëngjes Flavë doktor, kur do kemi zgjedhje për vërtetë, un kam një mendim, ti zgjedhim këto socialistë të përjetshëm që mos lodhemi më. E më mirë. E thon drejtën. Ja alo. Po si ta bëjmë po mirë? Një filozof italian thoshte që e ndihmon shumë individin kjo kur e heq barrën e zgjedhjes. Ja bën jetën më të lehtë. Pse do rrit vrasmenin un kush është më i mirë, po mos ky se ka gënjë, mos na e fut. Mos na bën. Mos vjedh çikë. Jo. Po lere ma aty. Ne e dim që ai vjen. Lere.
Vetëm atëherë kur populli do mendoj për fëmijët e tyre dhe nuk do shitet për 2 lekë qelbura, veç atëherë do ketë zgjedhjet lira, edhe kjo është thelbësore. Sim keni një thot, dyshja fantastike. Ti jit nga shkodra? No. Tema shumë e bukur, po zgjedhje nuk do kena asnjëherë sa të kena mafiozën në pushtet me në krye Lul Bravën. Çfarë pa thënë na je? Është çik mbash në pushtet. Ditë mbarë dhe respekti për ju zotrinë, zoti Flavi i besuar i publikut mbi të gjitha bën gazetar. Oh, faleminderit shumë, faleminderit më vërtet. Shibe. Ishte kompliment. E bë. Fjalët tashmë janë kotë Rama me Zagarët, ne i marrim me forcën e zgjedhjet. Si jam dakord me Tritan Shemi që prit gjithçka nga tjerët, të marrin shembull nga drejtuesit opozitar në Rusi, Turqi, Iran që sakrifikojnë vetveten. Për ndryshe, pse këta deputet kanë pranuar të përfaqësohen demokratët? Deputetët pro-demokratëve të Berishës nuk duhet të binë në nivelin Alibeut, Bashës, Pampurit, Joridës, Açkës, Çollakut, Gjikmarkajt e tjerë. Kaq janë, po gjuhë. Ky e tjerë është kot. Ky e tjerë mund të ketë harruar njonin. Po një ka kot. Si këta që mendojnë vetë trashin të pasmet me përfitimet e deputetit. Po pritet se ka filluar kjo rroga e madhe 3.6 milion lekë. Pse s'ka filluar? Po pse? Sigara, janë akoma me 1.5. Ja gjuna 5 melon, me leon. Po gjuna pe zotit. Kur të shkoj Rama në te një vend bashkë me ato dhe hajdutët që ka për rreth, mund të aspirojmë për zgjedhje normale. Miqtë dashur, që parlamentisti nga radio nuk ka probleme radioja, është thjesht unë që nuk arrit dot t'i lexoj të plotë disa nga këto fjalë. Po i redaktoj live ama. Pip, gjumpi. Puna është që ti ke harruar të flasësh atë këtë. E vërtetë është, nuk edhe kur flas zakonshëm tani më ndërpres sa fjalë kot. Dëgjoj se mirëmëngjes Flavi, asnjëherë nuk do të ketë kur qeveria është e dutë morale gënjeshtare të tjera si këto, por dhe një pjesë e madhe popullit e shet vetëm për 5 lekë. Mungesë karakteri për këtë populli nuk ka zgjedhje për votime i mallkuar qeveria. Shikosh çfarë shumë Lul Vula dhe ato palë që i shkojnë nga mbrapa Arame Paçin, turpi nuk e njohin, por mallkime të përzemërta familjare. Mallkime të përzemërta familjare. Shumë e rëndësishme kjo. Jo, ti jemi korrekt tani me këtë. Lutem. Do të nuk e lëm. Jo kështu. Jo kështu, a? Pse do vuaj? Me një përshpjet. Vazhdojmë me një telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Flavio. Përshëndetje zotri. Përshëndetje, çuna. Përshëndetje, vëlla. A do ket ndonjë zgjedhje si është tema? Kur do kemi zgjedhje prej vërtetit? Asnjëherë, Flavio, sa ky popull të ngrihet nga gjumi. Po zgjumon e mikoma. Më fal, dëgjova që një mesazh që kishe dërguar dikush që thoshe neve si prind që jemi nuk duam fëmijët tan, pse duhet na duan ata ne? Dhe e vërtetë është. Erën po vërtet. Fëmijët po na braktisin për shkakun ton. Po është bërë. Se shumica, Flavio, ta ditë qikë më vetë, se shumica e moshës mesme dhe të tretë, votojnë akoma, nuk, ore, ty më po së vdesh, qepi nuk e e votën e diramës. Apo jam gabim. Dhe të thota, jo ta bleva 700 euro, jo ta bleva 800 euro. Të jam budali që ne nuk duham fëmijë tamë, pra nda po nga praktisim fëmijët. Dhe këshu do vdesim, Flavio. Nuk ka faj asë rama, asë këta që vjedhin, asë këta që nuk bëjnë fushat, asë opozita. Fajnë e kemi vetë ne, Flavio. Vetëm të rjetën duke ja edhur fajnë tjerëve. Ne vetë, ne prindri. Që ka fajnë pokulli ka. Që shikojnë që na ikin fëmija në emigracione, na merë gomone, na merë dreqime të bire di. Dhe ne përsëri votojmë këta. Qa fajnë ka ramër? Adhe se u votëm 500.000 vota. Me këto që kanë berë këta, vetë ne, Flavio. Leja se mbetë të rjetën duke jedhur fajnë këtyre langove. Ata lango janë. Po jemi në super lango. Qysha e ma marke votën mua ti? Me të vërtetën mund të marrë 200 euro të ma dhe. Po ati e së më shikon njeri. Leja që ato në fotografuat ande e litet vota. Jo, ne e kemi. Edhe në ngrijemi. Ne në ka vdekur shdo loj sensi. Nervi. Nuk diskutoj do të. Në ka vdekur shdo loj gje. Unë ta kam thënë edhe njërë dhe më falë se po për sëris prapë. Një komëshia ime me pension 58.000 lekë të vjetra, Flavio, kur që janë i këtyre marka 60.000 lekë në për të pikat e grumullimit. A këpëton që ndodhë? Ne jemi tesët e emet, Flavio. Tesët e emet. Më thoi mua kush unë ngrinë nga enë, të erjena në rogoshin, kush unë ngrinë do një që u vodhën vota. Më thoi një. Po më bedhën duke da në për ekranet televizori. E ke parë në sa bëjë francesët. I qimenën e diekin. Dojnë Parisin ata më të ndrejtën. E diekin, i ke parë greket, se ngrit një cend në afta. I ke parë ata të oposite së ruse, i ka të nëra i Putinin me 10 e 20 vjetë.
Dhe ata nuk ndarën, që e minë në. E mi kodre e Flavio. Të përshëndes, vla njërë e mbarë. Dakor, falenderit. Ditë mbarë, Dima dhe thot një mesaj, pa turpsia dhe babzitja e qeverisë nuk për një kufi dhe askujt nuk për i bënë më përshtypje. Zidhe të vërteta dhe të ketë kur qeveria re të groposet 7 pash 9 dhe. O, shumë jam. Ase era mos të ndihet. Pa, mirë. Kush vjen era ty? E kam një mendim pas e them dot. S'ta mban, ë? Ja. Që na mbyti kjo frika, autocensura. E di çfarë bësh. Përveç Berishës nuk i rregullon kush gjërat, okay. Në mirëmëngjes Flavë doktor, pyetja është e drejtë kur do kemi zgjedhje për vërtetë, mendimi im është kur në Shqipëri policia të pavarur atë do kemi zgjedhje për vërtetë që të administrojë policia zgjedhjet dhe jo partitë. Kush jetë e pavarur? Si u dikë e pavarur policia? Ç'është kjo policia si pavarur? Si të marrë kotë? Ç'keti tash këto? Jo, mos janë këto. Mirëmëngjes çuna, po kaq debile është ky Lulushi, po ku e ka elektoratin ky manekin, kryetari kujt do bëhet ky budallë gjysëm? Mirë. Dy fjali tre çave të lulin, është kurë veper. Vjen ca foto këtu të çuditshme, po nuk ë, pse po lodhesh ë për fis shqiptarëve si me lak kryte gomerve. Kemi okay, mes syri. Po çfarë ka ndodhur te syri që gazeta Dita e bënte gjë shumë të madhe asgjë. S'ka ndodhur, është një përpjekje simpatike për luftë mes kolegësh. Oh. Kështu që i përshëndesim çunat e ditës. Po. E mirë, do ishte të bëni gazetari. Mendime ekonomike kanë kaluar shumë mirë me Sali Berishën, me dy rroga s'kalojmë dot muajin tash. Ah, kjo rroga, gjithmonë aty ngel problemi, po se sot mesazhi tjetër. Nuk të këshilloj. Mirë, mjes Flavio dhe doktor. Po bën 3 muaj që kanë mbaruar zgjedhjet dhe komisionerët nuk kanë marrë lekët, pse apo kanë mbetur pa... Komisionerët si kanë marrë? Të mash me çeka kjo. Si që nuk jam. Të mash me çeka kjo. Ja, është gjuna. S'kan marrë legët. KQZ-ja do të vërdor. Ja, do të vërdor. Si të vërdor? Të vërdor në plag. Në ku në plag? Aty ku është të vëndi i plagës, ndërkohë mi se dashur. Do të kalim një tjetër telefonat. Alo, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Përshëndetje. Mirë mëgjes. Alo. Urdhro. Dëgjoj, tema thot kur do të kemi zgjedhje për vërtetë. Po. Çfarë zgjedhje presim ne? Për të zgjedhje vetëm një enverogj ka qenë. Mm-hmm. Vetëm ai ka qenë burr shteti. Au, kusha. Sa për këta që kemi 30 vjet, ne nuk kemi parë ndonjë gjë, ndonjë zgjedhje të vërtetë. Të gjithë kanë qenë manipulues, të gjithë kanë qenë mashtrues, të gjithë kanë qenë vjedhës. Da që edhe kjo emision i syri, që është i vendri Saliut, ata gjithë janë Salin e ke në gradë, apo jo? Nja, Ilir Metër, në gradë 2, shajnë atë e diramën, po të gjithë një... I mashin të ligat e diramën, fështë një! A? A më pëse, ku i ku? Jo, jo, nuk i ka, këtu jam, se po të shikoj dhe po fletë në doktorin, pra naj. E po tash nga i lavdo dhe kohë mështë të gjithë njësoj janë, po tash i dëgjoj, di qarë kemi nevoj... Të gjithë djemë njësoj janë, si ka qeni kënë? Të gjithë një monster janë! Një monster janë? Po, e di qarë kemi nevoj, ky shtetë ka nevoj, jemi rritur me frymën që të kemi punë dhe të shtojtë në rogat dhe përqetësi. Këto duane, po i patëm to, nuk i krinja ja shtetit, por i këtuja. Me qa punë e mësuar, me qa frymë për shumë? Unë Po që qasë punëtore akoma në luftë qasë është ti? Urdo? Po qa punë e për shumëll do bëri një? Do punojnë minjerë edhe pse zdo të punojnë minjerë për shumëll? Kush? Po kemi minjerë? Kur kishë? Kush? A, dhe gjo, pse u prishën gjithë? Pse u prishën të gjitha në 90 vjetën? Kush i bëri gjithë të shkatrime? Se po t'ishin uzina, fabrikat, minjerat, kombinatet? Po që uzina gjithë në ishin në... Po që uzina? Hanin buk tu! Dhe nuk ikni mande, e mërni maratina. Po që buk do aje s'konkurohet do t'as me librazhën, jo t'konkurohet me botën? Si, pa, jo, dikur nuk o në ishë, këj popull ka qenë, këj popull ka qenë, dhe këshu kemi ngrënë, e kemi berë, pa jo ko nuk vjen me. Kemi ngrënë mirë, pa, kemi ngrënë mirë. Me talon. Ha? Me që kemi ngrënë? Me talon, no. E kemi ngrënë e me talon? Jo. Pa talon. Ishin ushimet bio, ilacet bio, kanë qenë... Ilacet bio? Arsimi falas, shëmesia falas ka qenë, pa. Qetësia ka qenë, po tash i dëgjoj, nuk jemi të përjetshëm, po nuk jemi të përjetshëm, nuk jemi, mos na gënjej mendja, sot jemi, nesër nuk jemi, mysafiri jemi në të bërë, e vetë një gjë saktë, jemi bërshumë të vegjër dhe njërës në shpirt, dakor, do gjë, do i dhem, asdje nuk do marim e vete, pra mbaj, si? Jo, iq. Po flet me vete, zonjë, faleminderit. Jo, me ju po flas. Jo, ti e në regull. Pse, unë djetë keq juve? Jo. Ky moj në djetë keq, është...
është antikomunist ky shkretin. Ku jo jo, kush komunist? Jo më jo. Edi Rama, ka punë, të shoj vendet e punës, të ngjerë. Po Edi Rama do i bëj gjithë me zënë vingo. Po më shpirt. Po të tërë janë këta, dëgjoj i kanë ndaj ka pas ose han e pinë për shelatone ande ore. Po lere këtu, dalin gjoja e vire një jashtë. Na e bënë. Dakor do zënë, dakor. Mos kam hënë. Faleminderit shumë. Faleminderit, e përshëndesim zonjën. Po e qa nervi, është dhe va, po... 20 jetë humba nga intensiteti madhi kësaj. O, mali është si shpirtër. Kje pa që kurrin në djel në 60 gradë, në tre dregës, në Tiranë, jo plajsh, në Tiranë. Mirë më gjithë Flavi dhe doktor. Bravo. Sa tjetë Rama dhe Spiropali. A, po prapë ta pikës e... Dhe Rama. Dhe Rama. Nuk ka zgjedhje. Ja. Është Rama, Spiropali dhe Rama. Sa veta bërë? 5. E po mirë. Mirë mëgjes, nuk është problemi i Saliut, po mëtej. Mëtej? Pa, pa. Ku do vemë? Pritani, se pas kemi sugjerime shumë ekstremiste. Shumë dishme, ha? Ledzo rëziku anglo-amerikan për Shqiprin. është gjë librin verit kë? Do. Ok. Kushe inicio reformën drejtësi, rezultatet që dhanë, nuk duhet të këthejmë kokën brapa, por duhet të këthejmë nga një herë. Ledzo rëziku, e qarë. Dakor. Mirë zoti Flavio, mirë jeni, jam në Itali, deshët ndajtë unë opinionin tim me ju, faleminderit. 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 Po të shë, lera me ajë, faleminderit. Luli nga Maminasi. Përshëndetje, mund të ndaj këtu opinionin zoti Lulzim, që që e presim. Zoti Flavio, kjo bande organizuar kriminalit duhet djegur si plerat në Vlorë. Po plerat në Vlorë i dojnë që të fshejnë faktin, që s'ju punonë a i landfilli i sherishtës. Jo, jo, s'ka inceratorit, landfill është. Problemi e që ka bojës të 2 milion euro. Pa qa janë i së 2 milion euro, parë zotin e ti e bërë dhe. I ke i së 2 milion lek me vete? Unë, ja. Po i së 2 milion lek? Qara? Po i së 2 milion euro? Ja, 7 milion lek më kanë një nërua. Do ka mardise me ato të... Plus minus, plus minus. Vazhdojmë kur të votojnë turistët, në thotë Suzana. E falenderojmë Suzanën. Suzana, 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 mon amour. Shua qenë kanga, po? E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Dakord, shohim një mesaj. Gjithmon ka menduar dhe vazhdojt mendoj që Zjedit Lira këtu nuk do ketë për aqko sa DSH bashkëpunon me ndërësirat shqiptarë. Ka vite që DSH-ja është Departamenti Shtetit, orti. Shimore. Por, punon që vullë e për dhe tjetë binjake e lidur si mishi me thua me vullë në PS-s, ka pa fund fakti që DSH-i sotën punon kundër demokracisë Shqipëri, ndryshe shkruan raporte, ndryshe vepron me ndërësirat e vullëve që në një tartë me shumë të afer dhe shuajnë përfundimisht Alfën e demokracisë janë vetëm Zgjedhjet Lira të pa intimiduara me dhunë të ndyrë komuniste. Mendoj se mund të çelët në një dritë jeshile për zgjedhje vetëm kur amerikanët vetë tashporin nga pushteti këtë pjesë të ndyrë të tyre që bashkëpunon me ajdut shqiptar. Sa për ata Adriatic Lapën u kthye i fuqishëm prej Sorosianëve nga Amerika duke fluturuar studio me studio si ky fiu. Mendoj se është brezi i tretë i Sorosit pas Ramës dhe Veliej Basha. Po çka në amerikan? Ka dhe kështu dyshime, po nuk e themi dot, më thënë drejtë atë. Po, ky popull s'pas ka nervë, në thot i mesaj edhe për pak seder, për dignitet, për jemi lapanjosa. Njerës pa gjak pasiloj objektivi për jetën, jo për politikën, por për veten tonë. Duhet ngrijemi, madhe i vogën nga jugun veri, jo të rrimë si këshu, duke pritur në sënë në qëllit, turp për popullin në shqiptar. Një mesaj në thot, si kjo që foli tani nuk shkohet asë, ja, jo të bëhen zgjedhje. Ku nuk shkohet? Po e gjete. Nuk e daloja është 500.000 apo është 5 milion, po duhet jetë 5 milion. Atere po do kishin për qatë klistim. Me thëndë rejtëm, po të ishin nja 5 milion si ne, gjysma do ishin spitali. Po, se fillin. Me vigon. Po një qikë shu, një pastrim. Që pastrim, ma i brarë? Intravenoz. Ku në pastro gjone, më vërë, jenë vetë ati? Na pastrojnë, në pastrojnë. Një fundjavë është me më pastrë, e qërë. Po, po. Unë grime me në pastrë. Se se djetë që kanë serumur. Jam një punëtor në fshatin Marea në Qerret Kavajës që punoj për 12 vitesh. Në fillim, të gjitha vilat ishin të trektarve. E, po, në fillim. Tani ajde shikoni të gjithë vilat i kanë blerë politikanët e rilindjes. E, mos ka në një trektare janë dhe ta? Arben Ameta nga biznesi vinden. Ba, bra. Nuk bënë kur biznes, po... Po, s'ka gjithë pëse do të bëjë biznesi. Vashdojme i telefonat, po mirë. Alo, më gjes. Mirë shumë. Mi dajtë para të patriotit. Këtë falë.
zgjedhjet e lira në Shqipëri, ka qenë cikla vlam i gjatë. Aha. Bashkë me të Shpirëllosin, Shiropatin, e se kam e Shiropatin, më shpesh o tashin të ore, një kuriozitet kam unë, se ndoshta, më falë. Kam një pytje. Nuk e kuptoj se çka ka ndodhur në opinionin publik shqiptar që ka një 3 muaj duke. Ka një 3 muaj që Spiropali është fiksimi i shqiptarëve. Jo. Umpi. Ka për ta plotë punë majmuni. Po dhe në të përë të lekë. E kuptoj. E kështë një lekë, e kështë një lekë, nuk dalin për aqko, e kështë një lekë. Nuk me nënë asë për vetën e vetë, asë për kalamajt, asë për një. Vedëm gjithë manë të pesë, në ekja pusin të lokali, me një kodra ki pasaj, është një ditë e gjysë. Êshtë taksative, të lukëm? Êshtë taksative, gjëndo, ajo është. Êshtë tullë, dhe 2 milionë të njapë më ta. Që jabë botë të të kurë, me këtë masakër, me këtë ordinerike, me këtë prostitucionë që kam be. Kapi një femër më rrugë, kemë kap prostitutët. Ikë që kemë blokë tëra prostitutët, shpisë hotelë tëra. Mes blokët dike, që delti në përrugë. Që delti në përrugë, i ke blokën tjetë, i shumë një blokë të jeshtë. Pësë të dhima në mërdave, me dreqe, me djallë, me djetë. Në blokë? Sa ko pas kam padalë? Në me romune, me ruse, ukrajinëse, në më të ndryshme. Pas kam shumë ko padalë në blokë. A tu bëhet emisioni për pufën. Imagino që që apret me këtë popull. E qartë. Dakor, zotrin, faleminderit për telefonatën tuaj, përshëndesim zotrin. Ndërkohë, në miqtë dashur, vazhdojmë tëra mesazhe. Përshëndetje Flavio doktor, kisha për të një gjë lidhur me falsitetin e vulës. O Flavio, gazmen... Shumë interesante kjo. Gazmen Bardhi po donte të rishte padinë gjykatë, dhe kaq mjaftonte. Kjo është një prallë bardhitore, nuk i besojmë asnjërit përveç grupimit Berishës. Ata janë opozitë vërtet, mos kanë qyrë duart pala e Bashës me paratë të senatorëve. Ti e dëvau. Kë ngjyrë që dorën ti? Jo. Pse? Ku ndjem? S'të lanse për shpirt. Për shpirt është ti të jetë. Pa, pa. Opa! Përshëndetje Flavë dhe doktor, lull brava për mendimin tim e ka treguar veten që kur bëri korrupsion me rrugën e Kombit, vodhe lekët dhe i ndau me Bekte Lenkën. Lenkën, jo mo. E Sorosit. Po si. Po që keni me... Dhe së dytë ndimin që i dhajti Ramës me 21 janar. Qikë teori konspirative këtu, po hajde. Zonja që folin lidhje me prishin e uzinave, fabrikave, kombinateve nga Berisha, Rama ka 10 vjetë pushtet pëse nuk i ringriti këto, apo ka ndryshu kohë të rinje nuk punonë për minjere kombinate me roka qesharake. Po sigurisht. Por edhe njerë, jam shumë dakord që gjërat ka ndryshuar e qik, po duhet bëjmë një analizë të vogël treqereku atyre, të pakten si pas ekspertve treqereku atyre nuk bëni dhe kur punonin, jo më... Po si ishin pra rendabël? Së të mos kjo e... Kam lexuar për këtë të Elbasanit, që ishte... Metalurgjik, down. Që ishte i gjithi teknologji, këshu... Vedëm tekstile, dhishin. Me qartë. Ata ishin, që dinim fit e fit, të i themi. Dhishin me të vetët, kaq. Edhe bënëm edhe eksport. E ku kaq. Po dhe atë e prishëm. Po mimi. Të shirë. Së mundojnë banëm dhe të shirë vjetëruar. I pishet gjitha. Jo, të shirë. Zgjede për vërdetë vetëm kërë që Amerika në ngrata Berishës. Ore Flavio, shqiptarë, di ka ngellora akoma, ne jemi shumë brapa me vetën që kur akoma nuk njojmë paranë me vlerët vërtet, i bëjmë qefin me lek djetër. E vërtet, që të diqme kjo, pëse nuk e kemi mësuar? Kë? 10.000 lek i ri, 10.000 lek i vjetër, nuk e kemi ndarë në kokën tonë. Së ndajmë dotë? Për ndajt duhet e euro këtu. Por po ju një euro këtu, ekonomia jone? Do me thonë kur, e vetëmja ekonomi europiane që përbaloj euron, me sukses ishte Gjermania, jo përgjë, po nga që caktimi kursit e euros u bënë në përmjet markës Gjermane. Dhe ata e përbaluan ndrimin. Italinë për shumë dëshë... Dëshë e këputi. Ju dëshë për... I honë në nga dy pam-pam të rive, Italia... Anglia doli. Po Anglia doli sepse pound ishe ku i rëllend floriri, nuk ka nevoj për euron. Na vjen një foto shumë e bukur e Lisa Spirbalit. Mi sa duket kjo është fiksimi. I sekunda. Shive sa foto e bukur është kompozimi bukur. Edhe uzinat e kozë e mverit, edhe zonja Spirbalit.
po kalesim. Kjo bluzë është çik pisa po më duket mua. Jo, ja ja. E ke fluti aty. Ape njëro regjia është. E mos e shive lart është e bardh. Sa më poshtë bëhet kafe. Hiqi vizat e kuqe apo është me tre ngjyra? Se para ti ishe flu. E mos flu. E mos jepe. E mos kafe, është gati e zezë. Jo, po. Po ku se diku ka qenë? E më në Bulqiz këti? E më në Bulqiz këti? E më në Bulqiz këti? U shkonin për opozit në Bulqiz. E, po të shi, qa preti? Kora, kora të arta, kora të arta. E nga u mërtaj më të dojnë. Telefonat, alo, mirë mëgjes. E kam më këtë bluzën kjo thonë? Da se se po. Mirë mëgjes. E di se është puna, unë kam televizorin me dekoder edhe me antenë, mi po... Sa putet diçka, suet diçka e vërtet këtu ke televizioni juaj, direkt fusin atë s'ka sinjale, dhe unë nuk u shikoj tani dhe mësoj qa teme është. Kur do kemi zhjede dhe prej vërtete? A i vrasë zoti këta, qa zhjede okay. Këta. Populli ka vajtu në një mjerim që në... E di qa këta... është psikologjike më së shmirin. Yes. Një fuka lëk edhe a i erion velia delë se stonë atje për rogozhine, për si nuk asë të ujpo. Ku ka të vërteta, mo, këta po i blene, po qatë vërteta janë. Mm. Edhe duha të flasë për atë qimkën, mo, nga u gjeta i qimka, mo, nga u gjeta i, mo. Kur qimka? E vrasë zoti atë qimkën, me që do zgjetë nda 29 a i. Luli. Aha. A i, mo. Kusha? Edhe duha të flasë dhe për atë merimangë, që dela atje në... Qimka, merimangë, pleshti do dalë. Në merimangë, qelbur. Që vajti në Ukrajina, a e lusa e ndrua tre herë. Kushtë? Vajti në Ukrajina, jo. Se mos e ke për Spiropalin? Ja. Po ku ndrojt ati ajo ku? Me ke e ke? Po pjerë Zelenski për atë që shgruan e ti si kuku. Për që ndrua tre herë? Me ke e ke, ma thua e të ne? Me rimanga që dela tjemo në parlament. Po kushore? Si ka emri? Po sa... Sa ngrije doktori diskuton, ajo me vrap ngrije të... Si e ka emrin? Emrin, mërë. Me rimanga i qërë, mërë. Po, kushore? Ta shukjë është pseudonimi, emrin si e ka. Njënimi. Më njeri u më i pa besë, më bo. Sa mërë në dhe shfarë, bëhat. Njeri u më i pa besë. Kush? A i që do zhjerë në datë 29, mërë. Po, thoi emrin. Lulka, bre, Lulka. Pa, i bre, Lulka. Da, kërëzuj, falimderit. Ka me veta i, ka të... Qaj thonë ati, mo? Ka, mo? Qaj thonë, mo? E, mo? E, ke ne da i beva, zonë ka panë, s'ka të dyve në brapa. E ka dhe gonën. E ka dhe gonën. Da, kërëzuj, falimderit, zonë, për telefonatën, për shëndesim zonjën. Mësuam gjithë emrat e kafshve, po emra njerëzish nuk kafshve. Me mangë. Elisa undru aty. Shkoj këtë Zelenski. Ishte i qike çuditshme. Kush Elisa? Spiropali. Zonja Spiropali. Ku vati? Në Ukrainë. Pse? Për vizit pra, për... Me qëra sa? Për t'i thënë rusit që do të fshim. Ne? Si shështë. Po ne s'na mbajnë këlltjet pa nara, jam e nara. E mirë, Ela. Se po ja sule Niko Peleshin. Ka? Ministrin e mbrojtjes. Jo, mo. I fshive. Kemi ushtrinë? Dole në Siberi, i morë në barë. Neve? E. Po ne të... Jo të fshimë, po ne të rafshojmë. Ashtu. Shoha flitja. Dhe gjatë një dite që ne jetim, e pa në Ukrajina si të me... Nuk u ndru trajerë, dy erë u ndrua. Pa haqë. Më të i për... Jemi në luftë. E, vërtet. Nuk është au ju. Ta ne si përfundim Ukrajina, mori zemër? Po, po. Aty filloj revanshi, pra. Që i ku Wagner. Me që ka e thellë kjo. Mi më gjesë, jo, Flavio, jo, nuk do kemi zhjede të lira, sa t'jen këta në pushtet, kjo është qeveri, nuk kam në gjak në vena, por uj, duhet dali një avniru stemi dytë, që këtu zë bëmë vaki i këti, po bëli, oke, është mesajët që s'ka kupti fare, më ndjesë, mi shte dashur, oke, vazhdo, që i mesajë që ka i tëri, oke, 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 është versioni ju për pip, o popull shqiptara, do ngrimit të mbrojnë drejta tona, si që përbënë Albin Kurti për Kosovën, një palosorës që është mbrapa, kuptohet se porositi i bënë Rama, e kam fjallën për draftin e Ramës, Soros, Rama Lulim. Si jemi nga ta në pa. Po shkatrojnë një shtetë që quëtë Shqipëria, ta shkatrojnë, së shera parë.
Flavio, është hatruar rresh, nuk është rresh. Uzinat dhe fabrikat e dikushme na faleshin, por këto që blihen sot me paratë pa llogaritshme të ballukës bukuroshe, tigrat që ndysin detin në Vlorës, nuk funksionojnë pa u vënë punë. Dëgjoj tash. Tigri 1 dhe Tigri 3, që kemi çuar në Vlorë, që nuk funksionojnë. Që s'funksionojnë, janë prodhimi 70-s aty. Si fillim? E dyta i kemi marrë me qira. A me qira? Ti blesh bën më lirë, po ne kështu jemi, jemi korrekt. Do ti blesh bën 6 milion euro, njëra, 12 shkoj të dyja. Po, aqë kemi. Ne kemi kontratën për 50 milion euro, qira. Është tender ndërkombëtar. Po, kështu kalojnë këto. Dhe përveç 50 milion euro për qira, do 20 milion euro naftë. Tani ne i furnizojmë ato apo ato na duhet na furnizojnë? Po jo, ne japim naftë ato na japin korrent. Gjenerator jo. Çfarë japin? Gjenerator, korrent. Po ne na ikën dritat për herë. Nuk e di. Tjetër gjë kjo, ëh? Nuk di çfarë them. Ju si zish ato është? Ose kur Spiropali do kemi zgjidhje të lira. Pa ik tashi. Tashi, lutem se e keni bërë Spiropalin protagonistë të këtij emisioni pa që nevojë. Ai ftojmë zonjën Spiropali në këtë studio. Po. Ti e ke shoqem duket. Së më mbanë mend mua ajo. Me vërtet të mbanë mend ajo ty? Që ato falë banë në radio, ku në mbanë të mend. E vërtet është, ka parë shumë. 97, jetë mund të këtë parë, ta sa pëtik. Shumë ka parë në jetë, por si ty jo kur, thoshtë e mija babalihu. Kur mos pafsha, thoi. Ose kur Spiropali të jeqin titullin, kur ajo të jeqin titullin Skënderbej Ramës, po Ballukja çfarë emri të i vej Ramës se Jezus Skënderbej i kanë thënë? Sef Kosharja. Jo Jezus, i kanë thënë Zeus. A, Zeus. Tjetër gjë. Flavet, ah, okay. Taulanti do të bëhet me 3 poste dhe kryetari i kuvendit po të marrë edhe dashnorin e tij. Kush dashnori? Çfarë ka budalla gjë tani? E gjeta, e gjeta. Lul Basha. Çeki, nuk të shoh mirë, nuk të shoh freskët. Po se nuk shëndetë kondicionerja. Po vërtet? Regjia, të lutem, ndizë pa kondicionerin. Ndizeni pa kondicionerin. U thash pse vjen si era Kosko. Flavio, po ku e Lul Basha? Ale Basha. Vazhdojmë me mesazhin tjetër. Ah, okay. Ky është shumë jo, ky është as okay, nuk e. Mi mbjes çuna pa ardhmën e popullit, mos më ushit për i thes miell, aty do rri kriminali. Dakor, Trimresha Spiropali ka vajtur në Ukrainë me shpatën e të madhe të Din Ramës, pika mua thot. Pika tyja. Po pse mua gjithmonë? Mua pra. A mirë. Dakor. Vazhdojmë me telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dyve, mirëmëngjes. Përshëndetje. O, Flavio, kur do bëhen, kur do bëhen zgjedhje për vërtetë, është pyetja. Pe vërtetë, ja. Pe vërtetë. Po kur bëhen edhe ne njerëz për vërtetë, valla, kur bëhen ka shumë pa qendron. Ka që për çështë kjo. E vërtetë është. E kupton ti çështë dhe më. Ne kemi për vërtetë. Jo, mos e di. Po çështë dhe më. I ke kërkim o Flavio. I ke kërkim tani do vaj. A më çik numri 2 shtetit është në kërkim, nuk është se kanë problem. Sa numra kemi? Flavio. Po. Se të shqiptarët e kanë kështu problem të madh vërtetën, kur ja thotë vërtetën dhe plakës dhe plakut, ku i thuj vërtet, mërziten o da. Dhe kanë qef. Kanë qik qef. Gjojnë atë që du në gjojnë. E, vërtet është. Dhe jo të vërtetën. Ashtu kemi djetë dhe bretë bubo. Tani, ku do bësh që zjedhe si stu e disi në Norvegjia më të thash? Po të talë për të luda më për. E, vërtet. Po le më Flavio, kur të bëmi neve njës për i vërteti, okay. Atëre, do këtë dhe zgjede për i vërteti, ka që juroj një javë në barë të dyve. Falinderit, të ndërkohë mi që të lashu me zdeu, është i kërstënuar nga zjarët në pyje, Greqia vazhdo në betejen, në Algjeri 35 të vdekur, ne shpëtuam. Si shta mundur? Së na digjen pyje të ti. Pse janë dërlagurë? Ju s'kemi... A të thoi po. S'ka. Ishin e shonë kartolin që 7% e lurën, se vetëm kartolin ka ngelu. Po të shkosh atje tash është. Çfarë? Gri. Ç'gri jo. Ne na digjen malet me plera, jo malet me pyje. Shumë e bukur kjo, shumë tregus simpatik. Si ka mundsi gjithë Europa po vuan nga zjarrit në pyje, ne jo. Ç'është kjo më kështu? Ne të dalim nga Europa? Ne të dalim. Ti vën vetë flakën. Ti vën flakën, shkon vullnetarisht. To filizat digjen nuk digjen. Ky është pun drejt. Do të jetë pemë e vjetra që digjen. Lëshojmë 10. Se dhitë hanë vidonë. Interesant, me shumë. Vete dhitë s'kemi më dhimë. S'kemi dhine? Karën me 50% numëri. E dhive? Gjitë blektorisë shqiptare. Po qalë? Se erdi kjo fri krifta? Po. U, se arrova dhe këtë skandalin që nga ka bloku bëja fondet. Ajo e ka fajnë. Bëja? Po. Unë them që kur ka arti këtu gëndo, po? Asi gjojë mirë s'ka ndodhë, asi gjojë mirë s'ka ndodhë. E vëllu tërësi, e? Që kur ka arti në kafe shqeto,
tyre i ka ndodh, nuk e ditur. Gjithë fatkeqësitë e mundshme. Po 10 arrestuar. Po. Një narrati bloku BE-a fondet edhe pak dhe unë e kam fajne. Apo po nuk ka rastisur që erdhe ti dhe ndodhën gjithë këto. Sigurisht koincidencë. Koincidencë zezë. Vazhdo me telefonat tjetër, alo mi mëngjes. Alo, përshëndetje Vlavio. Përshëndetje zotëri, përshëndetje. Me këto zgjedhjet na lodhe u lodhe, po s'ka për të patur në njerë u lodhe. Po pëse u lodhe ti? S'lodhe në tashe? U lodha si emisione, kështu më pas zgjedhje... Ja, mirë. Ti japim në hera. Po si shpegohet që të në Rogozhin u bën djede në kukës janë të djelen tjetër? Me kis medhe ti të shenë, kanë ato të vetat. Rrugës janë. Po jo, se ishin, janë në plash dhe nuk i mbulonin do të dyja në një ditë. E vërtet është kjo. Si mbulonin do të dyja në një ditë që janë shpërndar Bahnit, sa kanë ikur në Aratit, sa kështu. Në Maldive. Flavio. Urdhro. Të thom diçka. Në... Se më vretë shumë që unë jam si fermer, më turu sot, 270 lek, të vjetra. Qa është? 270. Kush? 1 kile grur. E që do? Jo. Ta bëja shure. Jo, të do diska, ta bëjmë një sheshte, ta bëjmë djata, shesi me 14 lek. A pra, shef, mund të përdojsh? Po të dish. E përdor, po më shumë është ti vaj i palmës, që betë djati, se nuk është që në shetja e në grurit delë. E kuptoj. Por duhet të thëmë diska. Po mi, më si ju tha, e, pësa bukur ja hodhe, vjetë ju tha, një gjotha se ka plasë lufta në Ukrajina, futu një grurit gjithë. Një futu një grurit gjithë, nuk në duhet të shi si vjetë. Jo, dakor, nuk në duhet, po duham të timë se kush i bëngë të thash që jam të zhotë grurit. Si kush i bë Nuk e dimi, thëmë drejtëm. Jo, se duhet të thëmë, 1 kile grurë është 270 lek të vjetra. Një thash, për të ambalazhuar grurin e është 300 lek. Thash i më i shtrejt në grurin. A thash i që në thishëm? Shumë e bukur kjo. Por e po, në qmimi të regut. Jam absolutisht bindu që është ashtu. Dhe kujntalin e mjedit mund të amare sot 50.000 lek, 55.000 lek. Aha. Dërsa bukën e ke 1.200 lek, nuk lëviz buka. 700 gram, se nuk është një kile. Aqë se 3 kilo bëha njëri. Duhet të kesh një gjë parasysh që këtë popull shqiptar, i kryeministri e ka futët tërë në thes dhe e bënë si qatë dojë. Se e tirë popullët. Dhe të rinë, të flënë gjumë, se e të akuma beharë. Dhe me forta si vetë i ka blokuar dhe bimën në medicinale. Nuk trektohen. Se e blokodhi ashashi. Dhe ashashi medicinale është? Jo, medicinale është, po do bërë dhe i lashe dhe i doktor. Po, në njëherë... Përsa aspirina është ashashi? Po, të dyja bashkë. Po, me ndoni se ku e ka të andisin. Ja të thejmë unë ku e ka të andisin. Falenderit ty për telefonatën, rritet me 50% numri i të shtruarve në psikiatri. 50%. Mua më kam fëtur në mesë. Po, edhe ti do jesh këtu, të sregullimet mendore, po përparojnë me shpecin populatën shqiptare. Jemi të shmëndur të tërë, në atë shmëndën, në atë shmëndën. Në nëzorën nga vetë, në atë shmëndën, në shkallua, në shkatruan, në shkallua. Në shkallaruan. Të dhe në zyrtare nga Ministria Shëndetësisë tregojnë se numri personave të shtruar në pavionet e psikiatrisë u rrit me 50%. Po, unë që flasë me murin, si që e Si, akoma pra ty, kur të kthej përgjigje muri, flasim. Po, mirë, atë po presim. Shtrimet të pësuan rritje edhe në shërbimet e tjera spitalore, që nuk në intereson të ashi. Barra e smundive po përparohë në popullat, përshka pakës popullësis, stilit jetës, shërbimet, shijet se kanë mangësi në stafe dhe në ambjente. Një situatë të tili janë shërbimet spitalore për smundit mendore dhe smundit e zemrës. Mëndja dhe truri dhe zemrë janë. Zemrë dhe truri, Jam në regu. Po zemrë si e ke? Top e kam pahaj. Mëte se ke? Ja, rrisi lopat e murik. E, qartë. Kur të rritën rafit, apo kur lutën qërë? Ta në vërdin e kam përrejrën. E, kuptem. Mjekët psikiatrë vlerësojnë se përhapje smundjeve mendore në populat është akoma më e lartë se raportimet zyrtare. Në më thërë, ne jemi dyfishu në... Në mënqëri. Në... Pas i ka nën diagnostikim për shkak të kulturës ullet që ka populata për të përnuar smundje. Kush e i smundje këtu? Kush e? Kush i smundje këtu? Unë ka përnuar me gojnë tim atë. E, vërtetës. Dakor, vërdojme telefonat tjetër, e të meshme.
Etë mashme, halo mirë mëngjes. Përshëndetje Flavio. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Bos sa shumë mesazhe pas kanë për të dhënë. Po. Po jepë një bërdaf. Po. Kohët e fundit pritet se në Shqipëri ka ndodhur shumë raste tragjike, teki, aksidente me makinë, e të tjera, të janë mbytje në liçenë e tjera. Mos na thuaj se sa na iku një shok. Dhe po e lidh me ato kimin në një herë, gjithë të rekurta. Aha. Mendoj se situata alarmante, tragjike, që është krijuar në Shqipëri, është rezultat i një depresioni të madhë. I një shtypje të madhë të kësaj që veni... Tani e pranoj dhe shifrat zyrtare. S'ken shabëm. Ndaj popullatë të saj, ndaj popullatë të shqiptare. Është e vërtet janë shtruar, gjithë njëzit janë depresion. Sepse janë të depersonalizuar, më keqë se në kone diktaturës nga kjo klikë armiqore. Me paga 300 euro. 300 euro? Me njëzë që nuk bëtë fjallë për projekte pune, që nuk bëtë fjallë për projekte mirëqënje, që nuk bëtë fjallë për ndihma ekonomike, që nuk bëtë fjallë për mbështetje sociale, që nuk bëtë fjallë për sigurinë e jetës, që nuk bëtë. Të nohen shofera dhe bëhen ligje dhe sërligje për t'i marë sa më shumë gjove e tjera tjera. A nuk e din që shtojnë edhe më shumë depresionin ndaj personave që drejtojnë makinat dhe natyrisht duke që në presion dhe në stres bën aksident. Pra, nuk i mendojnë fare këtë gjera, ose i din, po i bëjnë kastile që gjerat të shkojnë gjithjerë më shumë në grevin. Doli zotëria, neve kemi trashguar një pjesë të qeku i libruarës, por po nashtohen tani. Doli a i zotëria pak më parë dhe i vind e keqë për fabrikat dhe uzinat e prishura, a? Se gjoja na që nga dëmtuar ekonomia. Po, po nuk e kishtë atyre, e kishtë për nostalgjin që ka për shokur e në verë, sepse edhe në kone ati diktatorit, për ato uzinat dhe fabrikat, tekstile në kombinat, këtu në Tiran apo në Berat, që në atë kohë flitej që Kina i përdor, i luen me boj, i bën me boj, dhe na i dërgor neve për sëri. Me gjithat e zotëris, po i afroj, ja ku i ka kombinatet me ta një një këtu kështë prishëm, ta gëzoj, të vejtë për ullet, të falet atje, a? Ja ku e kemi lën një, që zotëria të këta që shpirtëris. Jo, e fundit është, edhe opozita nuk duhet të konstatoj dhe të deklaroj e të demaskoj. Unë mendoj se shefi opozitës duhet të dali dhe t'i bëj thirrje popullit shqiptar. Dakor. Po sot, o kur. Nëse populli nuk e dëgjon, le të mbaj mbi shpatulla, ta gëzoj këtë fac që ta mbi vet. Dakor. Faleminderit zotëri për telefonatën, ndërkohë do të vazhdojmë me të tjera mesazhe. Flavio, doktori, respekte, nga ura mi folit vlorë. Respekte vëdha. Shushta, po. Përshëndetje, ore, si ka mundësi që si kemi parë takon këtu Skënderbeu me sultanin e Turqisë, se nuk flasin më duket. Se? S'flet Lama me Erdoganin më. Çfarë flet? Ja prishi qefin për i muhabet, edhe ai sta zgjat shumë. Erdogani. Mirë maj, sa më dakshë raur. Spiropali, ku ishte drejtore Erdogane, si ka prap. Nuk ka lidhje. E ma mja tani. Do kemi ditë në fundit, me datë 28 prente, do kemi ditën e Spiropali. Do flasim. Qa do klasim? Doftojmë Spiropali këtu një. Po eftojnë o pasë vjenë. Pse? Po ku dyrë? Në me majmë telefon të ashtë direkt. A mërë. Spiropali ku ishte drejtore Erdogane për të zmadhuar zyrën e vetë preu 2 kolona betoni dhe kurator medik Odina do lija shërbimi ku shë paguan këtë dëmë. Ta shë në qëse kjo është e vërtet është. Edhe nëse nuk është e vërtet është sa ju bukur. Po, nëse është e vërtet pasaj është spektakulare fare. Shumica popullit janë të detyruar se ka 2 vjetë që na hoqë ndimën ekonomike, pse merrin pjesë në fushatat e PD-s nga fushbulqiza. Këj mesajë, Flavi, doktor, në duhet ngrimi për reformën në drejtë. Po mi, kjo në qofë se i kanë heqë ndimën ekonomike që të përndjekje politike. Po, edhe, qarë. Së shere parë të. Mon falë, thash. Edhe, prambaj. Flavio, doktor, në duhet ngrimi për reformën në drejtësi për kodin zgjedhor, aferën e incineratorve për ballën, që s'do të jetë ministër, në duhet ngrimi për pronat. Ja, që është. Për gjitha padrejtësi që po na bëjnë si popull, kemi shumë arsye për ta përmbysur Ramën, pastaj zgjedhje pa Ramën. Shumë kërkoha. Shumë kërkoha. Le tani këtë, ja këtë ëndra kështu kot tani. Do shohim film se kur dy femra luftojnë për një mashkull, diçka do ndodhë, mund të fitojë një tretë, do thoni ju kush janë, po Balluki dhe Spiropali aty në garë kush do bëhet më e bukur për të bërë çefin e Ramës.
Sa lashko fantazia këtyre, apike... E dalloj, nuk e di pse, e pash dhe me video këtë skenari që vëqurë. Arrita të përfitroj, vinire Ramë Ziu, do bëjë ndryshimi qeveri me elemente inteligencës artificiale. Edhe me satelit, edhe me satelit. O Flavio, po se kur t'i vësh... Okej, okej. Është një mesaj për Spiro Palin. A mo lere dhe shi, po... Nuk e përbaloj do të më jodhë. Edhe një telefonal dhe do kalujem publicitet, nuk ka. Alo, su... Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, në Vlora ju flasin. Mirë mëgjes, Vlora. Mirin. Kisha një problem. Në kemi aplikuar për kartë, për pasaportën. I kemi marrë ato... Kuponin, he? Kuponat, dhe kemi vajtu të alati dhije. Ati të alati të ishte, mos të them qindra, po nuk logaritet sa njerës kishte. Në gjithë këto vapë. Ka tre ditë. Ata nuk pranoni që të aplikonim për... Po, se mbyllet nesër aleatim. E di, prandaj, ka ata kanë tre ditë dhe thanë që nuk kemi që të bëjmë, nuk ka sistem, nuk ka... Sistemi s'ke bëjmë. Nuk kam aleat një edhe kadastër dhe. Me 110, me 110, nuk jetë një përgjigje. Atere, si do bëhet? Me këto kuponat që shteti kanë darë. Për që doja dhe? Do rrish aty. Do rrish pa karta, pa pasaporta. Në visk. Se që kujton dhe të do ndodhi? Po, atërë, aty të kalja, këtu, të ajo aere e banje që ka hapur e dirama. Në pasë gjitha, asë gjitha. E dhe ajo kodër si... Kota, o kodër. Po, o kodër. Me leket që do bërë. Ama figuron. Po, edhe leket i kanë të ashirë. Arroje ti, po. Lej leket, leket arroje. Arroje leket. Një qytetar dhjem shkroj, nga që spunon kjo kadastra që bëri këtë qudin e re të ashirë, ka një mujë gjusë që ka shirë shpinë së përdo të leket. Po, kufte. Kjo është e qëllim shmesh për të vjetë. Dakor, zonjë, falim derit për telefonatër e përshëndesim zonjën nga Vlora, më vjen keq, nuk kam një zgjidhje, seriosisht është absurde situata, po në ka marrë malli për ato zyrat e gjendjes civile. Po, për njërin. Ishte një që dinte që bënte, gjithmonë të marrote punë aty. Hajde, mere vesh. Dakor, do kalim në një shkëputje publicitare, se duhet a justifikujem rogën në një farë mënyre. Rikëthemi pas pak, ju lutem, qëndroni me ne. Fjala.